أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم فلن دريمت ذا ظريمت اتقفت بالله جل جلاله ذا سلوات ذا سلامة جوشن بفولن بغمريس محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم بفاميلين تي بشوكت تي ذا بتجد بسيمتار ذا بسيمتار ذا تلتن جيكن انجيكن ذا تطن جيكن رقن تي دين تي تن جيكيمي فيلمشت لوسم الله جل جلاله ذا إبرانو يجري من كسائي تي تسباشكو من جيثا إباتي تجيرا Të ndëruar vëllezër, tema jo për cilën sot do të flasim ka të bëj me gjumin dhe edukatën e fjetjes. Ska dyshim se çdo lëvizje besimtari islam që e kryen e më konkretisht për çështjen e rënjes në gjumë dhe ngritjes nga gjumi është ajo pjesë përbërëse e edukatës tërbijes islame. Dhe kemi para parë që gjakti muajt Ramazani që të përmendet një për ligjeratave, të përmendet edhe kjo pikë, kjo temë, me cilën dëshirojmë që të jemi këshillues për gjithë besimtarët islam, të cilët edhe pse e din, po i vjen një përsëritje për dëprata të cilët nuk e din, do të mësojnë disa rregulla të tërbijes edukatës islame, se si duhet besimtari dhe besimtarja të bije në shtrat dhe si duhet të ngrihet prej shtrat. Të dashur vëllezër, në lidhje me gjumin, ka disa rregulla për cilët dhe edukat, tërbije, për cilët besimtari islam duhet mi u përmbajt asaj, sepse nuk është e thjesht vetëm me shku me ranë shtrat edhe mu gju prej shtratit. Domthonë, ka një farë tërbije, një farë rendi, është një farë rendi atit për cilën se si ka hije besimtari islam, si duhet, dhe si janë rregullat që besimtari islam në ushtrinë e shtrat dhe si duhet më ngrit për shtatit. E ku ka më mirë se me marë shembul pejgamberin alejhi salatu wassalam në këtë çështje. Pra ndaj, çdo veprim ne do të bazojmë në praktikën e pejgamberit alejhi salatu wassalam. Allahu gjellë gjellalu në Kurani Kerim në surën Ali Imran ajeti 190-191 thotë kështu. Bismillahirrahmanirrahim. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الله جل جلاله برمين ثوت شنو ما تفرتيت نكريمين اتييغن اتوكس ثوتن اندريمين اناتس ذا ديتس كاشينيا براتاتس سيلت مندوي për ata të cilët e dhirë mendjes. Pra, krijimin e qiejve dhe tokës, ndrimin e natës dhe ditës, thot Allah Xhelal Xhelali thot për këto janë tre shenja për ata të cilët mendojnë, për ata të cilët logjikojnë. Pastaj Allah Xhelal Xhelali thot për ata që përmendin Allah Xhelal Xhelali, "Elladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh." Thot Allah Xhelal Xhelali, dhe ata të cilët e përmendin Allah Xhelal Xhelali, si e përmendin? Duke qëndru në kom, duke qëndru ullur, apo thot shtrir, dhe që mendojnë për krijimin e qejve dhe tokës, thot Allah Xhelal Xhelali, dhe qka? Dhe thuan, bëjnë dua, që tash Allah Xhelal Xhelali në mëson, në tregon, një dua kuranore, një lutje kuranore, thot, Rabbena ma khalaqtaha dhe batila, o Zotin, ti nuk i ke krijuar gjithë këto për kotë, qej dhe tokën, këto mirësi, këto begati, nuk e këto krijesa, nuk e ke kriju për kot. Allahu Xhelal Xhelali pra na mëson këtë dua. Rabbana ma khalaqta hadha batila, subhanak, i lartësuar je ti o Allah, i patëmeta je ti o Allah. Faqina adhaban nar, na ruaj nga dëshkimi i zjarrit të xhennemit. Na ruaj nga dëshkimi i zjarrit të xhennemit. Kur të shtrihet në shtrat besimtarët dhe besimtarja për me fjetë, është sunet që me rëmë abdes. është sunet, pra do t'i përmenim disa regula se si është më mirë besimtarit dhe besimtarit me ushtri në shtra.
Ës sunet që më ro besimtari dhe besimtarja në shtrat për të fjetë me abdes. Është mirë dhe duhet është rregull për të më flet në krahun e gjatë me fytyrë drejt kiblës, por për ndonjë arsye tjetër që nuk mundet, lejohet për më ro, domethënë dietari që më sqaroi edhe këtë, lejohet më ro me fjet në shpinë apo në krahun e majt, por thuan se nuk ban të flihet barkës që themi ne. Domethënë me fytyrë të poshtë. Apo për toke. Nuk ka nevoj djetar të islam poshtë, nuk ka nevoj që shtrati, vendi ku fler, me qenë edhe te për komot, luks i mafu. Sepse, kjo rezulton pastaj në gjumë tepërt. Qënë me fjetë edhe tepërt. Dhe edhe asilë edhe shemë, ka pejga mele e resën atë mësëram i cili ku ka fletë, të më thonë në shtrajtër, edhe pse e kanë palu, vendin e kanë përë më të putë, pejga mele e resën atë mësëram, e ka shtëri për me qenë pak më e fortë që mësë me bëhet dhe gjumë të epër. Para shtrirjes në shtratë djetarët islam në sjarojnë dhe këtë regull duhet të amësojmë edhe ne i shonë. Para shtrirjes në shtratë, besimtarë dhe besimtarja duhet me ullë të. Dhe thuan, duhet me shtëri kontë. Pas të qka, duhet me ngrejtuar të lartë. Dhe pas të qfar, pas të duhet me lutë Allahu të lezrejnë. Qka me lutë Allahu të lezrejnë, djetarët islam thuan, atë qka ti nga Kurani Kerimi. Atë që ka e din nga Kurani Kerimi, por nëse dërë nga praktika për nga merit e lisën atë të sëram, ka shumë transmitime. Një prej të ledzimeve të cilët djetarë të islame ka përmejnë, është kështu. Thot, e ledzën surë e tullë Fatiha, Elhamin. Pastaj e ledzën ajetul Kursije. Pastaj thot i ledzën dy ajetet e fundit të surës e Bekara. Pastaj thot e ledzën kulli el kefiru. Pastaj e ledzën kulli Wallah. Pastaj e ledzën kulli Udhu Birabil Felek. Pastaj e lezon kulli udhë për abin nas dhe pështin të më thonë të këtuar dhe e fërkon prej fityrës dhe në trupin, të më thonë anën e përparme të trupin, tri herë. Kështu ka vepru një transmitim prej transmitive të pejgamberit alejhi salatu vesselam. Dërsa, një transmitim tjetër të cilën e përmend Aisha radiallahu anha e cila transmiton se vërtet pejgamberi alejhi salatu vesselam thotë çdo natë kur hinte në shtratin e tij i bashkonte thotë çuplakët e duarve të tij dhe çka thot pështynte tri herë lehtë me to. Çka bante thot? Pastaj thot i lexonte kulhu wallahu ahad, kulhu udhu bi rabbil falaq, kulhu udhu bi rabbin nas nga tri herë. Në një transmetim tjetër thuhet se pejgamberi alayhis salam ka lexu kulhu wallahu tri herë ka pështy, kulhu udhu bi rabbil falaq tri herë ka pështy, kulhu udhu bi rabbin nas ka pështy lehtë dhe pastaj ka fërku fytyrën dhe trupin e tij tri herë. Në dhënë një për transmetimet të cilat të. Ndërsa, në transmetim tjetër të cilin e përmen, Tirmidhiu, po thot se Aisha radiallahu anha ka thonë se kur pejgamberi alayhis salatu wassalam është të murë, thot më ka urdhëru mua mi bo këto vend ati. Mi lexu, kur pejgamberi alayhis salam më transmetim për me, kur pejgamberi alayhis salam është të murë, e ka urdhëru Aisha radiallahu anha për me i lexu në vend të ti. Pastaj, pasi të këndosh, lexosh, diçka nga Kurani Kerimi, kemi edhe lutjet të cilën i ka bërë pejgamberi alayhis salatu wassalam pasi ështërim. Tash dikush mund të më pyet, po këto lutjet Kurani Kerimit, a bën mi bon edhe për ështërim? Po, bën mi bon, por është më e preferuar edhe praktika pejgamberi alayhis salatu wassalam në këtë mënyrë që më ul, pastaj me lezu. Pejgamberi alayhis salatu wassalam ka bërë dua të ndryshme. Kemi transmetime të shumta. Elhamdullillah kemi literaturë mundësi e ndryshme për me mësu këtë duat për pejgamberit alayhis salatu wassalam, si në për libër, si për në për aplikacionet të telefonit, e shumë mundësi tjera për me mësu këtë lutje për pejgamberit alayhis salatu wassalam. Një për transmitimet të cilën do të përmendit për pejgamberit alayhis salatu wassalam, është kë, qale nëbija sallallahu alaihi wasallam, idha ewa ahadukum ila firashihi, fali janfud firashahu bidakhilati, izarihi fa innehu la yadri ma khalafahu alayhi thumma yaqul. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, çu për cilën transmetim? Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, kur dikush prej jush futet thot në shtratin e tij, thot le ta shkon brendinë e shtratit që shafit të tij sepse ai nuk e din, nuk mund ta di se çka mund shihet në të. Pastaj thot le të thot. Bismike Rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'u. In amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka as-salihin. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, besimtari apo besimtaria kur futet në shtratin e tij, thot fillimisht e ta pastron shtratin që shafin e tij, sepse nuk e din se çka gjendet në të.
Pastaj ta thot këtë dua, të cilën e kuptim do të thot, me emrin e Zotit, me emrin tënd o Zoti im, e vendoj anën time dhe me teje e ngrej atë. Pastaj thot, e mban, ma merr shpirtin tim. Nëse ma merr shpirtin tim, o Rab, ja Rabbi, mëshiroj atë. Ferhamha. Mëshiroj atë. Nëse ma merr shpirtin, mëshiroj. Pastaj thot, nëse ma kthen, thot, atëherë thot, ma ruaj në atë mënyrë si që i ruan robin e ku të mirë për këtë mënyrë. Pra, pejgamberi alayhis salam na ka mësuar këtë dua. Çka bën? Po Zoti. Nëse ma merr shpirtin, më mëshiro. Me mëshirën tënde, ja Rabbi. O Allah, nëse ma mundëson, ma këthen për sëri, o Allah, më ruaj, si që i ruan robrit e tu të mirë. Pra më ruaj prej punëve të liga, prej harameve, prej punëve, prej kufrit, prej shirkut, prej gjitha punëve të këqija, në të cilë nuk është i kënaqur Allahu te Gjallahu. Kjo dua pra është e përgjithshme. Dërsa, një transmetim tjetër, thotë se pejgamberi alayhis salam ka thënë, kur shkojë besimtari islam pra për të fjetë, duhet që ta shkojnë në vendin e shtratin e tij, për me marë, para se të shkojnë në shtratin e tij, para se të shkojnë në shtratin e tij, duhet me marë abdes. Pastaj thot që ta pastroje vendin ku do të flenje. Pastaj thot le të bëje dua atë dua të cilën e tregu pak më parë. Një ditë transmetim domethënë në këtë çështje. Por ka tërbije, edukata dhe një rend tjetër, një rregull tjetër se besimtari islam edhe kur zgjohet për xhumit, duhet të thonë diçka. Besoj edhe mendoj se secili e di, por është mirë me përmend. Transmetohet si sot. Shembuj do të sjellë nga praktika pejgamberit alayhis salam. Transmetohet nga Enesi radiallahu anhu se vërtet pejgamberi alayhis salam kur ka hyrë në shtratin e tij ka thonë dhe pastaj çka ka thonë kur është e para thotë se pejgamberi alayhis salam ka thonë elhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana, falendrojmë Allahun xhalla xhelali i cili na ka ushqyer, na ka dhënë me ujë, na ka dhënë ujë me bi dhe na ka dhënë mjaftueshëm dhe na ka strehu sa janë prej atyre të cilët nuk ka kush mjaftueshëm se sa kush të mund të strehojë nga Allah, pra sikur Allahu xhalla xhelali. Kjo duaje para se të binte me flet pejgamberi selam, të sen transmetimin ngjashëm i cili pejgamberi alayhis salam thotë Allah alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatna wa ilayhi nushur. Thot pejgamberi alayhis salam që besimtari islam, pra kur zgjohet nga shtrati i tij, e falenderon Allahun xhalla xhelalu që e ka mundsu, alhamdulillah alladhi ahyana. E falenderon Allahun xhalla xhelalu, hamdi ka qenë Allahun xhalla xhelalu i cili na ka ringjall. Çka na ka ringjall? Pasi na bëri të vdekur. Sepse a keni ndëgjuar fjalorin e popullit gjumi çuzdeke. Edhe kjo nuk është ka pash pa basë në islam. Të më thonë edhe Allahu Gjellë Gjellë Uhu, kër e ka përmenën Kurani i Kerim, gjumin e ka përmenën me njëti kuptim vdekje. Pra ndaj, të dashë për lezër për tërbijes, edukatës islame, është që besimtari islam, këto regullë të cilat i ka përmenë, i kemi, nga praktika për nga me të islam, është mirë me mësu. është mirë me praktiku, për është mirë me mësu që në rëmë sërej. Prandaj kemi para po që të sqarojmë këto rregulla sepse dikush ka mundësi që bëhet sebeb kjo ligjërat dhe i mëson këto, apo spaku tjetë kjo ligjërat nxitëse, motivuese, që dikush të interesohet, që spaku për mi mësu, të më thonë se ka diçka rreth kësaj rregulli, apo rreth, ka një farë edukate, një farë terbije, rreth çështjes së gjumit, se si duhet me rënë besimtari islam dhe se si duhet më ngri. Është sunet, mustahab, pra koqe në mes të ditës, pra në gjumin i mes ditës, pushim, që që dhejmë në pushim drejkës. Në lidhje me kotin e gjumit, me kotjen, pra me gjumin e lejt, nuk eksiston dhe një argument i cili e cakton kos gjatë, se sa duhet më kun fjetje. Por djetarët islam janë mundu me përcaktu një kohë duke thonë 15 deri 20 minuta është mirë që besimtari apo besimtaria me pushu në kohën e mesditës. Ndërsa çdo gjë që kalon domethënë e gjumit mesditës për mbi 20 minuta thotë konsiderohet se është gjumi i thellë. Gjumi i thellë jo kotje. Prandaj është mirë dha mustahab sunnet është me fletë domethënë por jo shumë në kohën e mesditës. Kurse në kohën e gjumit të mesditës dietarët janë ndarë në dy qendrime. E para ose djetë ka djetarë të cilë dhurë, kjo kohë është për me fletë para se me i kohë e drejkës. Grupi parë, mendimi djetarë.
Dërsa shumica e dietarëve janë se kjo kohë është pas namazit të trekës dhe këtë e mbështesim argumente shumë të forta nga pejgamberi alayhisalatu wasalam, i cili transmeton Sahel ibn Sa'd radiallahu anhu, i cili ka thonë se ne falim thot namazin e xhumas me pejgamberin alayhisalatu wasalam, pastaj thot ishte kotja, gjumi i mesditës. E mbështetin nga praktika e pejgamberit alayhisalatu wasalam, i cili e falte namazin e xhumas, pastaj thot ishte koha e kotjes, e pushimit, domethënë gjumi i mesditës. Pra e kanë argument se gjumi apo pushimi, kotja, është pas namazit të trekës, pasi të hyje koha e trekës. Është me kruh e urryer të vjetrit në fillimin e ditës. Do të më thonë, dietarët islamë kanë sqaruar. Do të më thonë, pas namazit të sabahut, është me kruh, është e urryme për me fjet. Sipas disa dietarëve, gjumi pas namazit të sabahut është shkak për mendjen trasi. Thot është shkak gjumi pas namazit të sabahut, është shkak për mendje trasi. Po ashtu thot është me kruh me flet pas fillimit të kohës së namazit të ikindijes deri në kohën e jacimis. E ka ndarë dietarët islam. Prej pas namazit të ikindijes deri në kohën e jacimis thot është me kruh e urryme me flet. Tash dikush mund të më thonë, po smuin pa flet që u pun. Po këtë arsyetime tjera, por nëse marrim nga praktika sunete pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, këto janë rregull. Pastaj arsyetime tjera janë krejt të diskutueshme dhe të qarta, për cilat duhet shërojmë i ditë. Imam Ghazali thot kështu: nëse të fjeturit bëhet sipas terbijes të edukatës islame, to që i treguam këto rregulla, se si duhet merra me flet, merra me abdes, me i duhet të lutjet, domethën me i kërku Allahu xhala xhelaluhu me na mëshiru, me na fal, nëse na rin gjallë përsëri, Allahu xhala xhelaluhu me na uzu drejt njerëzve të mirë, me na bë prej atyre njerëz të mirë, me na mbrojt, me na ruaj prej këqija dhe gjitha ato duat, domethën lutje të cilat bëhen, këto thotë nëse bëhen sipas edukatës islame, thot atëherë një gjumë i tillë konsiderohet adhurim, ibadet. Adhurim, ibadet. Muadhi radiallahu anhu ka thonë, unë thot logaris, shpresoj thot, në shpërblim prej Allahu xhala xhelaluhu deri sa thot jam në gjumë. Ashtu si logaris shpërblim deri sa jam i shumë. Thot shpresoj shpërblim nga anë Allahu xhala xhelaluhu edhe kur jam gjumë, si kur shpresoj kur jam shumë, kur ban një vej për të hajri. Ashtu shpresoj e thot edhe për gjumë të cine kryje. Imam Ghazaliu në veprën Ihya Ulumuddin e përmend edukatën e të fjeturit, respektivisht mënyrën se si është suneti pejgamberit alayhisalatu wasalam. Ne do t'i përmendim këto pika me të cilët besoj se ka më kohë qartë gjërat ajo në me të cilën do ta përmbyll. E para, thotë duhet me fjet i pastër. Aisha radhiyallahu anha ka transmetuar se pejgamberi alayhisalatu wasalam kur dëshironte me flet, merrte abdes ngjashëm me abdesin e namazit. Ka marrë abdes dhe ka marrë me flet. E para është me ditë dhe pas qartë se kur bëj me flet, është mirë që merrem me abdes. E dyta, përmendet për pejgamberin alayhisalatu wasalam dhe praktikën e pejgamberit alayhisalatu wasalam, i cili kur ka rënë me flet ka vendu misvakun dhe ujin për abdes, që nëse i del gjumi natën, me marr abdes dhe me fal namaz. Me fal namaz natën. Tash ne dhemi, s'muj me marr ujin pranë vetes. Por spaku ta dim ose të lëmë një shenjë apo një diçka e cila na kujton neve nëse na del gjumi natën që më shkuam morr abdes mi fal dy rekate namaz. Domethënë nuk është rastësisht ai zgjim natën. Merr në atë aspekt tjetër që Allahu xhalla xhelalu ka zgju, ka kërku prej teje që ti më fal namaz. Allahu xhalla xhelalu ka kërku prej teje që të komunikoj me ti. Allahu xhalla xhelalu ka kërku prej teje që ti fash ato rekate namaz natës, me cilën do të shpërblesh ose do të jesh shpëtim. Dunja dhe rakhera për ty. Do t'jen ato dyre gjatë e namaz. Pra daj, dhe t'kesh diqka afer, qoftë Kur'an, qoftë diqka afer, e cilë aty, i cilë, në më dhëna, aji gjumë, i cilë del natër, me ta rekujtu ti se, është mirë me morë abdes dhe me falë dhe një reqatë namaz. Pastaj, aji që ka për t'lëm testament, dhe jetarë t'islam thuat kështu, të mëse fillon thot natën, vetëm se për ta keshkru testamentin në letër dhe ta ketë atë afer kokës e ti sepse nuk e siguron se nuk do të vezë, asgjë nuk e siguron se ai nuk do të vezë në gjumë. Ai cili ka amanete, ai cili ka gjana të cilat, ai duhet të, du më thonë, të iloje testamentin e ti për të pasë për trashëgimtarët, për të pasë për trashëgimtarët e ti, apo dikush mundet me pasë në një borç, apo diçka, ai duhet loje, du më thonë, dhe një shënim, para se të bije me fletë, që ta kenë të qartë dhe ta dinë, të afër me të ti, se qka ka pasë prindi ti. Pastaj thot, të
fleje, të bie me flet pasi pendohet. Thuaj astaghfirullah ne tubi le. O Zot, falmi gjunat të cilat i dillën mbi ti. Mi kërku falja Allahut të cilave për gjunat. Pastaj thot mëra me flet. Pastaj thot mos jet i dhën thot pastrues krevatit shumë të butë komod. Atë çka e përmendën pak më parë. Pastaj thot mos flen para se të vjen xhumi. Mos tentoje me çdo kush me flet. Me zonë nuk vetëm xhumi me flet. Domthon me çdo kush me ndu vetëm me flet. Por të kryen ndonjë ibadet derisa të vijë xhumi. Dhikr të ta kërkoj istighfar tek Allahu xhel xelalu, ta përmend Allahu xhel xelalu, ta falenderoj Allahu xhel xelalu, të lexoj Kur'an apo ngjashë domthon veprime të tilla apo të bëj ndonjë recitat namaz, nafile e kështu me radhë. Pastaj thot të fleje i kthyer drejt kiblës. Mënyra e drejtimit ka kibla, domthon mund jetë ashtu që personi të kthehet siç e kemi sqaruar, me fytyrë jetë i kthim e jetë i kthyer nga kibla. Domthon kur të bie namazin e gjatë, fytyra e tij le të jetë drejtuar nga kibla, varet varësisht pra si janë edhe mundësi. Pastaj ti lexon lutjet atë çka e tham edhe më parë, leci treguar nga më parë ti lexon lutjet ti drejtohet Allahut në xhelal me lutjet të cilat janë lutje pejgamberike. Ta kenë dërmen, ta përkujtoj kur fleje se gjumi është një loj vdekje. Ka mundësi dhe mos më gjumë. Besimtari dhe besimtare ku bje me flet, dhe ta kenë të qartë se ka mundësi mos më gjumë. Ka mundësi mos më gjumë. Pa, ta përkujtoj edhe kenë edhe të lutë të cajë që ti del gjumë. Apo cajë që levisë, dhe është fjellën, ti lutë të Allahu Xhel Xelal. Dhe gjitha këto që i tregum ne, to ka praktika për nga merë të alisën atë usëram, nëse i bën këto. Më thonë besimtari islam, ka falë namazin, pje me flit me abdes, i lutët Allahu Xhel Xelalu, pje në krahun e gjafë, e kështu me radhë, i kërkon istighfar Allahu Xhel Xelalu, ku drejtohet Allahu Xhel Xelalu me lutje të ndryshme, e falënderon Allahu Xhel Xelalu me lutje të ndryshme, dhe nëse vdes në gjumë, llogaritet një për kategorive të shahidit. Një për kategorive të shahid llokut, është kjo mënyrë. Më thonë, nëse flet me abdes, i lutësh Allahu Xhel Xelalu, edhe nëse vdes në gjumë, llogaritet një për kategorive të shahidit. Prandaj u lutë Allahun xhalla xhelaluhu që Allahu xhalla xhelaluhu na bëj për atyre besimtarëve islam të cilët i marrin këto mësime, këto praktika të pejgamberit alayhis salam dhe i zbatojnë në jetën e përditshme. Lutim Allahun xhalla xhelaluhu që rinia jonë të ndëgjon, të mëson, të interesohet rreth praktikës së pejgamberit alayhis salam dhe të praktikon ato. Lutim Allahun xhalla xhelaluhu që na bëj për atyre besimtarëve islam të cilët Allahu xhalla xhelaluhu është i kënaqur me ne dhe veprimet tona. Lutim Allahun xhalla xhelaluhu na bëj për atyre besimtarëve islam të cilët kur vinë me fjet i drejtojnë Allahun xhalla xhelaluhu me lutje, dhe Allahu xhalla xhelaluhu ta pranoj ato. Lutim Allahun xhalla xhelaluhu na bëj për atyre besimtarëve islam të cilët i lexojnë fjalët e Allahut xhalla xhelaluhu Kurani Kerimin dhe i zbatojnë atë çka tha Allahu xhalla xhelaluhu me lutje kuranore. Që Allahu xhalla xhelaluhu besimtarët islam meditojnë për të mirat e Allahut xhalla xhelaluhu. Çka bëjnë dua tek Allahu xhalla xhelaluhu. O Allah, gjithë këto mirësi, krijimin e qiellit dhe tokës nuk i ke krijuar kot ja Rabbi, i lartësuar i patëmet atë ja Rabbi. O Allah, na fal neve dhe na ruaj nga dënimi i zjarrit xhenemit. Prandaj lutim Allahun xhalla xhelaluhu ta fal neve, ti fal prindërit tan, dhe ti fal të gjithë besimtarët e besimtare ditën kur do të japim llogari para Allahut xhalla xhelaluhu. Lutim Allahun xhalla xhelaluhu që të dalim nga ky muaj i bekuar me mëkate të falura dhe të shijojmë të mirat e xhenetit inshallah gjithë së bashku. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha.